Gjysuara në biznesin e ti. Këta kanë protestuar, nga afre kanë ndjekur kolegja jon gazetare Pranvera Krasniqi, e që me njerë për e kaloi linjen të Pranvera për të ndarë me një më shumë informacione se çfarë kanë ngjarë edhe gjatë kësaj proteste. Atër Pranvera, nëse po dëgjohemi, për e kaloi me njerë linjen të këte. Përshëndetje Flaka për ju në studio dhe gjithë shikuesit e televizionit ATV. Atëherë për herë të parë në Republikën e Kosovës janë përcaktuar kushtet për operatorët ekonomik që ofrojnë vetura me qira. E 3 ditë pas se Ministra Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë të kishte nënshkruar edhe këtë udhëzim administrativ, pronarët e këtyre operatorëve ekonomik janë duke protestuar me vetura të ndalura në rrugë para objektit të ministrisë. Ata nuk po pajtohen me dy prej kushteve të udhëzimit, e para që ofruesit të qiradhënjes mos t'i kenë më pak se 10 vetura, dhe e dyta, kilometrazha e tyre mos t'i jetë mbi 200.000 kilometra. Për këto kërkesa nuk u adresuan drejt për së drejt ministrës, pasi ajo ishte larguar nga objekti ministrisë pak para se të filloj protesta. E ndërkash, momentalisht ne jemi në pritje pas takimit me të cilin po zhvillojnë disa nga pjesëmarrëset e këtyre operatorëve ekonomik me disa zyrtarë të kabinetit të ministrës. Ndërkash, për informacionet e tjera rreth këtij takimi do të merrni faktikisht në edicione tjera informative këtu në ATV. Nëse nuk keni ndonjë pyetje, këto janë gjitha informacionet deri më tani. Studio. Faleminderit Pranvera për këto informacione të cilat edhe i ndave me ne. Sigurisht që shikuesit kanë mundësinë që edhe në lajme qendrore të ndjekin edhe më shumë informacione nga kjo ngjarje e cila ende është duke zhvilluar. E ne po kthehemi